Ne shkojmë në një hotel. Në një hotel. E shef si e di Luli? E di Luli, e di Luli, e. Tani, Genard, unë vishem bukur. Me këmis note. Ate e di unë. Të pres ty, ti vjeni veshur me... Unë jam veshur me... Me pekule. Genardi, qa pekule është tani, më faj? Me këmis, me këmis, me këmis. Me rob dishon, me rob dishon. Me rob di? Rob dishon, rob dishon. Dhe poshtë ke... Po shkam tanga.